Sa do shtëndar nga jeta në moshën 75 vjeqare, ish miftiu i Republikës e Kosovës, Recep Boja. Ky fundit ishte në krye të Bashkësisë Islame të Kosovës që nga vitin 1990 e më pas u rizgjodh në këtë post për 3 vite radhazi. Për 3 mandate radhazi në fakt, ka qeverisur për 13 vjet në këtë post. Për të folur më shumë për këtë kohë, sa ka qenë vështirë qeverisja në kohën e luftës dhe të pas luftës, do të bisedojmë me mikun bashkëpunëtorin e tij Resul Recepi, i cili në atë kohë ka qenë sekretar i Bashkësisë Islame të Kosovës. I nderuar fillimisht faleminderit për kohën, a mund të na tregoni si e morët lajmin për vdekjen e bashkëpunëtorit tuaj? Faleminderit që më keni dhënë këtë mundësi. Gjatë kohës sa ka qenë në kryesi të Bashkësisë Islame doktor Tashindjeri, rahmetliu, doktor Recep Boja, unë kam qenë këshilltar i kryesisë të Bashkësisë Islame. Ma vonë jam emëruar si sekretar i përgjithshëm i kryesisë të Bashkësisë Islame. Lajmi për kalimin në botën e amshueshme të doktor Recep Efendi Bojës, natyrisht se ka qenë mjaft tronditës, ndonë se une ka 10 ditë që kam qenë vazhdimisht i njoftuar për gjendjen e tij shëndetësore në spitalin në të cilin ka qenë ai i shtrirë. Kështu që me takatin tonë ju kemi lutur Zotit që të ndihmoj në t'ja lehtësoj spaku smurjen me të cilin është ballafaquar, por caktimi i Zotit është ky. Dhe ne plotësisht jemi të bindur dhe të pëlqejmë me caktimin e të madhi Zotë që lëshanë hu. Gjithë shka mund të themë në këtë rast, e lusë të madhi Zotë që ta ketë mshiruar, ta ketë pranuar në mshirën e ti të madhe. Ju keni qenë bashkëpunëtori ti po edhe me këdo shta mundemi me qujtë. Pa tjetër. Sa ka qenë e vështirë, a ka bisedu me ju në atë kohë, sa ka qenë e vështirë që me qeverisë Bashkësinë Islame të Kosovës në një periudhë lufte në Kosovë? Saksisht e thatë edhe ju se doktor Recep Boja, në krye të kryesisë së Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, ka ardhur nga viti 1990. Paraprakisht, ai ka qenë profesor, arsimtar, pedagog në medresen e Mesma Alaudin në Prishtinë, dhe në të njëjtën kohë ka qenë edhe imam në xhamin e Kuçën e Pej. Kështu që ardhja e Recep Bojës në periudhën kohore 1990-2003, ka qenë periudha më e vështirë në për të cilin ka kaluar Kosova, në për të cilin ka kaluar populli i Kosovës dhe gjithashtu edhe institucionet tjera. Mirë po, fal këmbgulësisë, fal sinqeritetit, fal parimeve që i ka pas doktor Recep Boja, fal bashkëpunimit që i besa me liderët asaj kohe, ja ka dalë që me shumë sukses të utheq Bashkësinë Islame të Kosovës, ti u theqë muslimanët e Kosovës, kështu që unë me gojen plot, dëshmitar i atyre nxarjeve, i atyre diteve, i atyre viteve, aqë të ranta, jam se aja ka dalë me shumë sukses të kryu misionin e ti prej alimi, prej u theqësi, që i madhe Zotë Gjellëshanovi ja ka vonë supët e ti. E përmendë pak ma herët bashkëpunimin që ka pas me lider shtetërorë, Në të regoni pak për raporte që i ka pas me lider të gjatë luftës, por edhe pas saj me qenë si e ndru? Edhe para luftës, edhe pas luftës, doktor Recep Boja ka pas relacion, raporte jashtë zakonisht të mira, me të gjithë liderët, me të gjithë uthesit qoftë partive politike, qoftë uthesit institucional të asaj kohë që kanë qenë, duke filluar që nga Ibrahim Rugova e të gjithë të tjerët, ka pas jashtë zakonisht mardhanjet e mira, raportet e mira, me gjithë ka dit, e ka gjithë gjuhën në përbashku me ta dhe ka bashkëpunu me ta. Pasaj ka qenë shumë i afërt edhe me letëthemi, sa për ilusim, po e përmendi, me ishë rektorin në Universitetit Prishtinës, me doktor Ejub Statosin, me të cilin atëherë kanë dhonë një kontribut jashtë zakonisht të madhë, edhe në hapjen e fakultetit të studimeve islame, e cili atë botë, në vitin 1992, është hapë këtu në kryqëtet, këtu pranë neshë. Për një kohë ka qenë edhe ambasador në Arabinë Saudite. A mund të në tregoni pak për këtë kohë që li ka qenë roli ti në këtë pozitë? Unë nuk jam i prirur që aktivitetin e ti diplomatik ta kufizoj vetëm në kohën për në kur ka shkua ambasador në Arabinë Saudite.
i plot fuqishëm në Arabinë Saudite. Doktor Xheboja me diplomaci dhe përfaqësues i Bashkisë Islame është që nga ditët e para kur është kthyer nga studimet që ka ardhur në Kosovë, po ju përkujtoj se me magjistraturën e tij, me doktoraturën e tij, në të cilat ai pasqyron gjendjen e muslimanëve atë botë në ish Jugosllavi, ai ka qenë prezantuesi më i mirë, më i denj i gjendjes të atëhershme politike në Kosovë dhe Maqedoni, që besa edhe të shqiptarëve në përgjithësi në këto anë. Kështu që nuk kisha me thonë se vetëm kur është bë ambasador ka filluar të merret me politikë ose me diplomaci. Përkundrazi, ajo është marrë qysh herët. Pjesëmarrja e Re Xhebojës në mbi 100 e po thuaj 200 konferenca shkencore, konferenca politike, takime politike, gjithandej në përbot, që nga Amerika e deri në lindjen e mesme, të gjitha ato flasin për gatishmërinë e tij, për sakrificën e tij që ka dhënë vetëm e vetë të qetë argatin e tij, të qetë kontributin e tij në këtë drejtim. Dhe jo vetëm kaq. Re Xheboja ka një rol jashtëzakonisht pozitiv, jashtëzakonisht të madh edhe në veprimtarinë kulturore, në ruajtjen e trashëgimisë kulturore të Kosovës dhe shqiptarëve në përgjithësi, sikundër që ka edhe kontribut jashtëzakonisht të madh edhe në fushën e shkrimit, sepse gjatë kohës sa ka qenë udhëheqës i Bashkisë Islame, si në kryesi të Bashkisë Islame, por gjithashtu edhe si dekan i fakultetit, gjatë asaj periudhe kohore, janë botuar jashtëzakonisht shumë libra të bashkëpunëtorëve tanë të ndryshëm dhe në shumë rrafshe, në shumë fushë veprimtari të ndryshme. Kështu që edhe kjo flet, gjithsesi edhe për gatishmërinë e tij që më kontribuoi edhe në këtë drejtim.